Mbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, titujt kryesor. Mike Pence deklaron se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk tërhiqen nga mbështetja vendeve të Ballkanit, kërkon nga Rusia të mos kërcënojë dhe intimidojë rajonin. Ligjet e reformës në drejtësi kthehen sërish në gjykatën kushtetuese, prokurorët kërkojnë shfuqizimin e 20 neneve, nis zbatimi kodit të ri penal. Pas drejtorive të hipotekave dhe krerët e spitaleve kanë dhënë dorëheqjen, kërkesat janë dorëzuar te zëvendës kryeministria dhe jo në zyrën e ministrit Beqiri. Guvernatori Gent Seko deklaron se ekonomia shqiptare ka një rritje mbi pritshmëritë. Sipas tij tashmë janë krijuar mundësitë për një rritje të pagave. Helikopterët e Viva kanë realizuar sërish një tjetër mision në luftën ndaj flakëve, pas shuarjes së zjarreve në Dajt realizohet edhe operacioni për zjarret në Dukat të Vlorës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë mbështetjen për vendet e Ballkanit. Në samitin e kartës së Adriatikut të zhvilluar në Podgoricë, zëvendës presidenti Mike Pence i kërkon Rusisë të mos ndërhyjë për të destabilizuar rajonin. Madje, ai thekson se nuk do të lejojë kërcënime dhe intimidime. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë kërkuar Rusisë të heqë dorë nga destabilizimi i Ballkanit Perëndimor. Kështu ka deklaruar zëvendës presidenti amerikan Mike Pence nga samiti i kartës Adriatikut, i cili u zhvillua në Podgoricë të Malit të Zi. Duke ju referuar jo vetëm ngjarjeve të ndodhura në tetor të 2017 në kryeqytetin malazez, Pence tha se Rusia vijon të synojë rishikimin e kufive ndërkombëtar. As you well know, Russia continues to seek to redraw international borders by force. Rusia vazhdon përpjekjet për të ndryshuar kufit ndërkombëtar dhe ka punuar për të destabilizuar rajonin, dëmtuar demokracinë, për t'u ndarë juve nga njëri tjetri dhe nga pjesa tjetër e Europës. Presidenti Trump i ka bërë të qartë Rusisë që të heqë dorë nga destabilizimi dhe unë mund t'ju siguroj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës përjashtojnë çdo tentativë për të përdorur forcë, kërcënime apo intimidime në këtë rajon apo edhe përtej. Vendet e Ballkanit Perëndimor kanë të drejtë të zgjedhin të ardhmen e tyre. Numri 2 i shtëpisë së bardhë solli dhe mesazhin e presidentit amerikan. And under President Donald Trump, Me presidentin Donald Trump, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vijojnë të mbështesin secilin nga ju, në mënyrë që të shkojmë drejt së ardhmes bashkë. Pence u ndal edhe tek terrorizmi, të cilin e quajti rrezikun më të përhapur në botë që pas rënies komunizmit. Ai falenderoi dhe vendet e Ballkanit, përfshirë Shqipërinë, për kontributin në luftën kundër këtij fenomeni. terrorism threatens us all. Terrorizmi na kërcënon të gjithëve, që nga Ballkani Perëndimor, në Evropën Perëndimore dhe Shtetet e Bashkuara. Ka më pak se një vit që kur disa vende tuaja penguan planet e frymëzuara nga ISIS për sulme të bashkërenduara në Shqipëri, Kosovë e Maqedoni. Shtetet e Bashkuara janë mirënjohëse për ndihmën tuaj në fushatën globale për të mundur ISIS dhe luftën kundër terrorit në Afganistan. Nën presidenti Pence arriti në Maltëzi nga Gjeorgjia për të marrë pjesë në samitin Karta e Adriatikut dhe ku të pranishëm ishin krerët e shteteve dhe të qeverive të Shqipërisë, Kosovës, Bosnjë-Hercegovinës, Kroacisë, Maqedonisë, Malit të Zi, Serbisë dhe Slovenisë. Gjatë samitit të kartës së Adriatikut, zëvendës presidenti Mike Pence ka zhvilluar dhe një takim me kryeministrin Edi Rama. Ky i fundit në Facebook ka publikuar dhe foton ku shfaqet duke i shtrënguar duart me numrin 2 të shtëpisë së bardhë, teksa e ka etiketuar si foto e ditës. Sipas Ramës, zëvendës shefi i shtëpisë së bardhë nënvizoi fort interesin e Shteteve të Bashkuara për të forcuar bashkëpunimin me vendet e rajonit, si edhe domosdoshmërinë për të rritur ndërveprimin mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës e vendeve të rajonit, e po ashtu mes vetë vendeve të rajonit në funksion të përballimit me sukses të sfidave të sigurisë, paqes e prosperitetit në rajon e në Europë. Në Facebook, Rama nënvizon dhe takimet bilaterale me zëvendës presidentin Pence, si edhe me liderët e tjerë të rajonit, të cilët për të patën rëndësinë e tyre të posaçme për rikonfirmimin e vullnetit për të ecur më tej përpara të gjithë së bashku në mbrojtje të interesave strategjike të popujve tanë. Në takimin me kryeministrin kroat Plenković u përcoll edhe ndjeshmëria e lartë e opinionit publik mbar shqiptar për rastin e Ballistë Morinës dhe u theksua nevoja për zgjidhjen më të arsyeshme të tij. Unioni i prokurorëve i kërkon gjykatës kushtetuese shfuqizimin e 20 neneve të kodit të ri. Burimet e Ora News bën me dije se Unioni i prokurorëve ka ankimuar 35 faqe kundër kodit të ri të procedurës penale që hyn në fuqi më një gusht. Unioni i prokurorëve pretendon se disa nene cënojnë parimet e shtetit të së drejtës dhe se prokurorëve u janë kufizuar ose hequr të drejta që u njeh kushtetuta.
Pas gjyqtarëve, kodi i procedurës civile që hyri në fuqi më një gusht përballet me një padi tjetër në gjykatë kushtetuese, duke u kundërshtuar edhe nga prokurorët. Në padi, Unioni ngre shqetësimin se kodi i ri kufizon funksionin dhe kompetencat kushtetuese të prokurorisë për ushtrimin e ndjekjes penale. Nga përmbajtja e kësaj dispozite rezulton se prokuroria është i vetmi organ që ushtron ndjekjen penale si dhe përfaqëson akuzën në gjyq në emër të shtetit. Ajo është organi pavarur që garanton mbarvajtjen, kontrollin e veprimeve të saj dhe respekton pavarësinë e brendshme të prokurorëve për hetimin dhe ndjekjen penale sipas ligjit. Unioni i Prokurorëve të Shqipërisë kërkon shfuqizimin e 7 neneve të kodit, mes tyre dhe atë të krijimit të gjyqtarit të hetimeve paraprake. Me kodin e vjetër ishte prokurori që vendoste për të dërguar apo jo çështje në gjyq, ndërsa ligji i ri jep të drejtë prokurorit të pushojë çështje vetëm për kundravajtje penale dhe jep gjykatës kompetencën për të gjykuar kërkesën e prokurorit për pushimin e akuzës apo për dërgimin në gjyq të çështjes për krimet. Ky përkufizim sipas prokurorëve është antikushtetues. Heqja e ekskluzivitetit të organit të prokurorisë në ushtrimin e ndjekjes penale përbën shmangje të këtij organi nga ushtrimi veprimtarisë së tij kushtetuese, duke cënuar edhe parimin e ndarjes dhe balancimit pushteteve, thuhet në padinë e dorëzuar në gjykatën kushtetuese nga Unioni i Prokurorëve. Kodi i procedurës civile nuk është pjesë e 7 ligjeve bazë të reformës në drejtësi. Në gjykatën kushtetuese aktualisht janë në proces 3 ligje të tjera të reformës, më i rëndësishmi ai i vettingut, ku gjyqtarët dhe prokurorët kërkojnë shfuqizimin e disa neneve të tij. Me hyrje në fuqi të kodit të procedurës penale, i cili tashmë është ankimuar në gjykatën kushtetuese nga ana e Unionit të Prokurorëve, është edhe gjykata për antikorrupsion dhe krim të organizuar, ajo e cila është në pritje të zbatimit të këtij kodi. Në një intervistë për Ora News, kryetari i gjykatës së krimeve të rënda, duke shpjeguar se me kodin e ri kjo gjykatë duhet të transformohet në gjykatën për antikorrupsion dhe krim të organizuar, jep edhe arsyet pse nuk po ndodh një gjë e tillë. Reforma në drejtësi ka prekur dhe gjykatën e krimeve të rënda, e cila që nga një gushti ku hyn në fuqi dhe kodi i ri i procedurës penale. Do të pësojë ndryshime për të përshtatur institucionin të ri që do jetë gjykata antikorrupsionit dhe krimit të organizuar. Në një intervistë për Ora News, kreu aktual i kësaj gjykate, Sander Simoni, sqaron se cilat janë ndryshimet që do të pësojë ky institucion deri në krijimin e gjykatës antikorrupsionit dhe strukturës së posaçme SPAK. Gjykata e krimeve të rënda riemërtohet në gjykatën e tjetër, në atë të antikorrupsionit dhe të krimit të organizuar. Ky proces nuk ka ndodhur ende, sepasi është i kushtuar nga krijimi i Këshillit të Lartë Gjyqësor. Në këtë kushte, në dispozitat kalimtare, meqense hyrja në fuqi e kodit në datën e sotme nuk përkon me krijimin e strukturave antikorrupsion të SPAK-ut dhe të gjykatës së re të posaçme, është parashikuar në dispozitat kalimtare të kodit në nenin 285 që deri në krijimin e gjykatës së posaçme veprat penale në kompetencën e gjykatës krimeve të rënda duhet dhe në kompetencën e kësaj duhet në kompetencën e gjykatës krimeve të rënda do vazhdojnë të gjykohen po nga kjo gjykatë. Gjithashtu dhe për prokurorinë është parashikuar që deri në krijimin e prokurisë së posaçme, çështjen e hetimit për vepra penale sipas në 75A të ndryshuar, që do jenë kompetencën e gjykatës së posaçme, do vijojnë të hetohen nga prokuria për krime të rënda sipas përcaktimeve përpara hyrjes në fuqi të këtij kodi. Simoni thosë se shumë prej veprave penale që janë tashmë do t'i kalojnë për kompetencë gjykatave të rretheve, dhe për këtë shpreh pak rezerva në lidhje me politikën penale që mund të ndiqet nga këto gjykata. Shohim në aspektin e analizës retrospektive që nga viti 2013 e këtej, ne rezulton që krimi në familje është një nga fenomenet kriminale tipike, përderisa ne kemi patur në nivel të lartë të krime në familje, vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. Në një vit gjyqësor, numri i tyre ka vajtur deri në 40 vepra penale të tilla. Gjykimi i tyre nga një gjykatë e veçantë, siç është gjykata jonë, një gjykatë e veçantë, sillte një politikë më të përshtatshme, më adekuate penale në raport me këto persona, pasi presupozohet që në këtë rast këto çështje hetoheshin nga një strukturë specializuar dhe nga një gjykate e posaçme, siç është gjykata e krimeve të rënda. Kam përshtypjen që shpërndarja e tyre në gjykata rrethgjyqësore mund të sjellë disproporcion për sa i përket politikës penale. Sepse një nga qëllimet e ligjvendësit në momentin e kalimit të tyre në kompetencë gjykatës kriminale ka qenë sigurisht aplikimi dhe adaptimi një politike të ashpër, dënimi apo të përshtatshme, për parandalimin si një nga metodat për të parandaluar luftimin e këtij kriminaliteti.
Antari i gjykatës kushtetuese Vladimir Kristo ka dhënë dorëheqjen nga detyra. Në njoftimin e dhënë për mediat, bëhet e ditur se Kristo e ka dorëzuar kërkesën pranë presidentit Ilir Meta. Me këtë vendim duket se edhe gjykata kushtetuese do të përfshihet në ngërç. Tashmë ky institucion ka mbetur me 7 antar pasi 3 muaj më parë edhe Sokol Berberi ka paraqitur dorëheqjen e tij nga detyra. Vion në trendi e rritës i ekonomisë shqiptare. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, teksa ka publikuar raportin e 3 mujorit të dytë, theksoi se ekonomia shqiptare po i afrohet nivelit potencial, duke tejkaluar në këtë mënyrë edhe pritshmëritë. Nëse rritja ekonomike do të vijojë, Seko tha se krijohen kushtet për kthimin e inflacionit në objektiv brenda vitit 2018. Seko paralajmëron se në këto kushte krijohet mundësia e rritjes ekonomike. Ekonomia shqiptare dhe përgjatë 3 mujorit të dytë ka pësuar rritje duke tejkaluar në këtë mënyrë edhe pritshmëritë e Bankës së Shqipërisë. Guvernatori Gent Seko, teksa bëri me dije të dhënat e raportit të 3 mujorit të dytë, tha se ekonomia po i afrohet gradualisht nivelit potencial e kjo do të reflektohet në rritje të pagave. Ekonomia shqiptare vazhdon të lëvizë në një trajektore rritëse. Kjo ecuri është ndihmuar nga përmirësimi i mjedisit të jashtëm, nga rritja e besimit të ekonomisë, si edhe nga një mjedis financiar i brendshëm stimulues i karakterizuar nga norma të ulta interesi dhe nga primet reduktuara rreziku. Ndërkohë inflacioni mesatar i 3 mujorit të dytë ka shënuar rënje nga vlera regjistruar në 3 mujorin e parë të këtij viti. Të dhënat e raportit të 3 mujorit të dytë flasin për një ecuri të moderuar të kredisë. Kjo sipas guvernatorit Seko pasqyron kërkesën e dobët për kredi. Në terma sektorial, aktiviteti kreditues shfaq një rritje më të shpejtë dhe më të qëndrueshme në segmentin e kredisë për individ, sidomos në drejtim kredive për konsumatorët, kredisë konsumatore, ndërkohë që rritja e kredisë për biznese shfaqet më ngadalë. Në përfundim, Seko informoi se Këshilli Mbikëqyrës vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit në nivelin 1.25%, ndërsa norma e interesit të depozitës dhe e kredisë njëditore do të qëndrojë në nivelet e mëparshme, respektivisht në 0.25% si dhe 2.25%. 30 milion lek gjop ka vendosur Drejtoria e Pastrimit Parave për vitin 2016. Të dhënat janë bërë të ditura në raportin vjetor, teksa janë dëshkuar bankat të nivelit të dytë, kompani të lojrave të fatit, apo edhe kompani ndërtimi. Drejtoria e Parandalimit të Pastrimit të Parave ka vendosur 33 gjoba për gjatë vitit 2016 me një shumë totale prej 30 milion lek. Prej tyre 10.7 milion lek gjob kanë marrë bankat e nivelit të dytë, me 4 milion më shumë se në vitin 2015, ndërsa zyrat e këmbimit valutor duket se kanë një përmirësim krahasuar me raportin e shkuar, ku janë vendosur 5 gjoba me 3.5 milion lek, nga 6.8 milion të vendosura një vit më parë. Po ashtu 11 noter janë dëshkuar me 3.4 milion lek. Gjatë kontrollit të dhënave në 4 raste janë gjetur me shkelje lojrat e fatit me 3.6 milion lek gjoba, por edhe shoqëritë e ndërtimit me 4 raste me 3.8 milion lek të ndëshkuara. Në vitin 2014 për shoqëritë e ndërtimit u vendosën 11 gjoba dhe në vitin 2015 15 të tilla. Agjencia e Parandalimit të Pastrimit të Parave thekson se përpost inspektimeve në vend janë vlerësuar edhe praktikat e raporteve të vetë kontrollit apo indicje të tjera nga monitorimi në distancë subjekteve për shkelje të detyrimeve. Po ashtu në raportin vjetor bëhet e ditur se gjatë vitit 2016 janë arkëtuar 31 milion e 786 mijë lek, në total nga të cilat 17 milion e 660 mijë lek janë arkëtime nga masat administrative të vendosura në vitin 2016 dhe rreth 14 milion lek janë arkëtime të masave administrative të mbartura nga vitet e mëparshme. Nga masat administrative të vendosura gjatë këtij viti, 19 prej tyre janë arkëtuar, ndërsa pjesa tjetër ka vazhduar ankimimin në rrugë gjyqësore. Për të rritur efikasitetin e ekzekutimit të masave administrative, Drejtoria e Parandalimit të Pastrimit të Parave ka ndjekur në vijimësi fazat e ekzekutimit dhe ka kërkuar informacion nga zyrat përmbarimore për statusin dhe fazën e ekzekutimit të detyrueshëm. Gjatë këtij viti janë 32 çështje gjyqësore të përfunduara, për të cilat janë dhënë 24 vendime nga gjykata administrative shkallës së parë dhe janë dhënë 8 vendime nga gjykata administrative e apelit. Pas 24 orësh në flak, në Llogaraj janë vënë në kontroll flakët e zjarreve që kanë ndjekur me 10 hektar pyet dhe shkure. Shërbimi zjarfikës dhe 2 helikopterë të Vivas kanë arritur të izolojnë flakët edhe pse ka ende disa vatra aktive që po mbahen nën monitorim. 2 helikopter Viva kanë ardhur në ndihmë të zjarfikësve dhe forcave të ushtrisë që për 24 orësh përpiqen të shohin flakët e disa vatrave të zjarrit në zonën e Dukatit.
që rrezikojnë dhe parkullin e llogaras. Deri më tani janë ndjekur 10 hektar me pemë dhe shkurre, ndërsa era i ka drejtuar flakët drejt Karaburunit. Në orët e para të mëngjesit janë vendosur në gatishmëri dhe forcat e ushtrisë. Zjarri u arrit të vijë nën kontroll rreth orës 4 të mëngjesit të së mërkurës, por është riaktivizuar sërish pas pak orësh. Në këtë moment kanë hyrë në veprim 2 helikopterët Viva të dërguar në terren me kërkesë të shtabit të përgjithshëm të emergjencave. Mbërritja e helikopterëve në orët e para të mëngjesit të së mërkurës ka bërë që vatrat e zjarrit të vijë nën kontroll, ndërsa gjatë gjithë natës kishte punuar reparti zjarfikse së Vlorës, pa mundur të izoloj flakët. Forca zjarfikse mësohet se ka nesur për 1 orë në këmbë që të afrohen tek vatra e zjarrit për shkak të terrenit të thyer malor. Kërkesa për mbërritjen e helikopterëve është bërë nga shtabi i emergjencave rreth mesnatës dhe kompania ka vendosur menjëherë në dispozicion mjetet dhe personelin teknik. Në mbështetje të forcave zjarfikse dhe ushtrisë në llogara ishte edhe kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli, i cili e cilsoi të domosdoshme ndërhyrjen e helikopterëve nga ajri. Ndërhyrja nga ajri është garantuar që të fillojë nesër ose sot në orët pas 2 orësh, pra në orët e para të mëngjesit, në momentin që do të fillojë dita, edhe do të ketë shikueshmëri, sepse sigurisht ka një lloj rreziku për helikopterët dhe për pilotët. Duket që ka një shpërndarje për arsye të erës që fryn nga jugu, një shpërndarje drejt Gadishullit Karaburunit, por jo në drejtim të parkut kombëtar të Llogaras. Dhe gjithë jemi duke punuar në mënyrë që të arrihet për të bërë maksimumin që të lokalizojmë që mos shpërndahet në pjesën e sipërme të Llogaras. Ndërsa shefi i zjarfikses së Vlorës, Luan Kapaj, tregon se situata mbetet e vështirë. Rreziku është shumë i madh. Ndaj duhen përveç forca zjarfikse dhe banorët që të zonës që ndodhen këtu, duhen që të ketë dhe forca të tjera në mënyrë që zjarri mos marrë përmas, sepse pastaj është i papërballueshëm dhe dëmi do jetë katastrofik. Aktualisht në Llogaras zjarri është nën kontroll, por ka ende disa vatra aktive që do të mbahen në monitorim. Policia e Tiranës ka dhënë detaje sot mbi operacionin që ka kryer mbrëmjen e djeshme në zonën e Don Boskos për arrestimin e një grupi trafikantësh kokaine. Operacioni policor i koduar për pjekje dështuar nisi me paralajmërimin me të shtëna të trafikantëve që tentuan të iknin policisë dhe përfundoi me arrestimin e 3 prej tyre, njëri prej të cilëve i plagosur, si dhe sekuestrimin e 435 gram kokainë dhe disa sende të tjera, përfshirë dhe një sasi valute. 2 persona janë arrestuar, njëri prej të cilëve i plagosur në këmbë pas një operacioni antidrogë që policia e kryeqytetit zhvilloi mbrëmjen e djeshme në rrugën Don Bosko. Operacioni i koduar për pjekje e dështuar përfundoi me arrestimin e 3 personave, një në kërkim. U sekuestruan 435.2 gram lëndë narkotike e llojit kokainë si dhe valutë në euro dhe lek. Drejtoria vendore e Policisë Tiranë në rrugë operative dispononte informacion se Blendi Peca, Arbër Murati dhe Ardit Murati qarkullonin në qytet të armatosur dhe ushtronin aktivitetin e kundraligjshëm të shitjes në sasi të konsiderueshme të lëndës narkotike të llojit kokainë në zonën e Don Boskos. Shtetasi Blendi Peca është konstatuar nga shërbimet e policisë duke lëvizur me një mjet tip Citroen në zonën e Don Boskos. Shërbimet e policisë janë vënë në ndjekje të tij për të bërë ndalimin e mjetit. I është bërë shenja e ndalimit nga punonësit e policisë të veshur me jelekun multifunksional me mbishkrimin policia, por mjeti nuk ka ndaluar. Ka kryer manovra lëvizjeje të rrezikshme për jetën e punonjësve të policisë. Në këto kushte, punonjësit e policisë kanë nxjerr armën e brezit dhe kanë qelluar në ajër, duke dhënë përsëri urdhër ndalimi, por drejtuesi i mjetit nuk është bindur, e ka vijuar tentativën për t'u larguar. Punonjësit e policisë kanë shënjestruar dhe qelluar gomat e mjetit dhe kur janë afruar kanë vënë re se është plagosur lehtë drejtuesi i mjetit shtetasi BP, 27 vjeç, i cili u dërgua në spital dhe është jashtë rrezikut për jetën. Gjatë kontrollit fizik të ushtruar në automjet është gjetur një sasi lëndë narkotike e dyshuar e llojit kokainë, e cila rezultoi e peshës 385 gram. Duke qenë në kushtet e flagrancës, është ushtruar kontroll në banesën e shtetasit Arbër Murati, ku në dhomën e gjumit është gjetur një sasi lëndë narkotike e dyshuar e llojit kokainë e peshës 50.2 gram, 10 doza pluhuri të dyshuara të llojit kokainë, ngjyrë bardhë, një dorezë metalike, një sasi vlere monetare në valutë prej 1.210 eurosh dhe 18.000 lekësh të reja, të cilat u sekuestruan. Përpasoj u arrestuan në kushtet e flagrancës shtetasit Blendi Peca, 27 vjeç, banues në Tiranë, Ardit Murati, 24 vjeç dhe Shehat Murati, 50 vjeç, banues në Tiranë, atë bir. U shpall në kërkim shtetasi AM, 22 vjeç, banues në Tiranë, i biri i Shehatit. U sekuestruan në cilësinë e provës materiale 435.2 gram kokainë, 1.210 euro dhe 18.000 lekë të reja, mjeti tip Citroen, peshore elektronike, dorezë metalike. Veprimet procedurale u monitoruan nga SHQBA dhe prokurori i gatshëm.
U referuan materialet në prokurorinë e rrethit gjyqësor Tiranë në ngarkim të shtetasve BP, AM dhe SHM për veprat penale kundër shtimi punonjësit të policisë, mosbindje e urdhrit të punonjësit të policisë, përdorim dhe mbajtje pa leje e armëve të ftohta, parashikuar nga nenet 283 fraksion 2, 242, 236 dhe 279 të kodit penal, ndërsa për shtetasin AM për veprën penale prodhim dhe shitje e narkotikëve e kryer në bashkëpunim, neni 283 fraksion 2 i kodit penal. Drejtori i shkarkuar i burgut të Drenovës në Korçë, indignatën e tij për vendimin ja ka komunikuar kryeministrit Rama përmes një letre publike në Facebook. Robert Kodra paralajmëron se betejën e tij do ta vazhdojë në rrugë ligjore me pretendimin se në 30 vite detyrë nuk ka shkelur asnjë ligj dhe rregullore. Me lajmin për largimin nga detyra, ish drejtori i burgut të Korçës, Robert Kodra, u njoh përmes medias. Lajmi nuk ka qenë i lehtë për të pranuar nga familja dhe fëmijët e tij, të cilët kanë parë e lexuar në media se i afërmi tyre ka shkelur ligje e rregulla. Indignatën ndaj vendimit të ministrit të drejtësisë Gazmend Bardhi, Kodra e shpreh përmes një letre drejtuar kryeministrit Edi Rama, ku duket se është shqetësimi kryesor, mbetet impakti që lajmi ka pasur te fëmijët e tij. Është denigruese të lexosh emrin në media nëpër kanale televizive, kur mendon se ke punuar drejt e drejt, me idealizëm e ndjenjë empatie dhe nuk di më ç'të thuash fëmijëve, familjes, miqve, shokëve. Unë e kullota livadhin, shqetësimi im janë fëmijët e mi, fëmijët tanë e ardhmja e tyre. Kodra ndalet te formimi arsimor e profesional duke theksuar se ka kryer punën konform rregullave. Kam kryer detyra të vështira dhe nuk kam marrë asnjëherë asnjë vërejtje për 30 vjet shërbim. Flas 4 gjuhë të huaja, 2 nga të cilat të mbrojtura. Kam arsimin më të lartë ushtarak, që mund të ketë një ushtarak i vendeve të NATO-s. Kodra përgënjeshtron akuzat për keq menaxhimin e burgut të Korçës, duke shtuar se ka përmbushur misionin e tij, duke lënë një burg të sigurt, të qetë dhe në respekt të drejtave humane. Korrupsioni dhe abuzimet kanë qenë zero. Në dimër, temperatura shkonte deri në -20 gradë, e megjithatë, ngroja e nevojshme nuk ka munguar. Me gjithë vështirësitë e amortizimit të sistemit elektrik apo të sistemit të ngrojes me avull, ngroja jo vetëm që ka qenë e siguruar, por janë kursyer edhe 2800 litra naftë. Duke u ndalur te motivacioni i shkarkimit të tij për shkeljen e rregullave të lejeve shpërblyese, Kodra shkruan: Javën që shkoi ka pasur 2 raste të thyrjes së lejes. I dënuari DR kthehet nga leja me 5 orë vonesë. 2 ditë më pas, i dënuari DL, i dënuar me 4 vite, nuk kthehet nga leja. Megjithse nuk kam fakte, dyshoj se këto 2 raste nuk mund të jenë rastësi. Për të dy këto raste nuk është shkelur asnjë ligj apo rregullore. Ish drejtori i burgut të Korçës, Robert Kodra, fton kryeministrin Edi Rama që të inspektojë punën e tij në këtë institucion, duke theksuar se është apolitik. Vendimi për largimin e Robert Kodrës nga burgu i Korçës mban firmën e ministrit të drejtësisë Gazmend Bardhi, i cili dha urdhrin e shkarkimit pasi 2 të dënuar morën lejet shpërblyese dhe nuk u kthyen më në qeli. 2 ditë pasi kryeministri Edi Rama u ka kërkuar dorëheqjen, shumica e drejtorëve të spitaleve kanë vendosur të lënë detyrën. Burimet kanë bërë të ditur se deri më tani 60% e tyre kanë paraqitur dorëheqjen, teksa pritet edhe reagimi i të tjerëve. Megjithatë, krerët e shëndetësisë kanë dorëzuar shkresat e largimit nga puna te zëvendës ministri Amira Rakacolli dhe jo te ministri Beshiri. Në takimin e zhvilluar pak ditë më parë, Rama bëri përgjegjës pikërisht drejtuesit e spitaleve për cilësinë e shërbimit dhe për situatën ku është mjekësia.